السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shpresoj që të gjithë jeni mirë dhe sot dua që t'ju tregoj për një problem për të cilin haxhilerat tanë kur udhëtojnë për në Kabe, pra për haxh ose umra, zakonisht hasin në këtë problem. Ky problem është se haxhilerat tanë nuk munden që të kontaktojnë me familjet e tyre, pra në WhatsApp dhe Viber. Pra ata çdo herë hasin në problem, pasi që WhatsApp-i është i ndaluar në Arabinë Saudite, pra që të jem më i sakt, është i ndaluar për të folur me zon, pra nuk mundesh me fol me zon ose me kamerë, ndërsa mundesh vetëm me shkruajt, pra kjo është në WhatsApp. Ndërsa në Viber as nuk shkojnë fjalët, as nuk mundesh me fol, as me zon dhe as me video. Pra dhe duke pasur parasysh se krejt umrëgjit e tonë, ose haxhilerët, ose misafirët tonë shqiptar, pra shumica e tyre kontaktojnë në WhatsApp dhe Viber, pra ata hasin në vështirësi sepse në Arabinë Saudite nuk punojnë këta. Unë si student që kam qenë atje 7 vite në Arabinë Saudite, çdo herë kam parë haxhilerët kur kanë ardhë, pra kanë kaluar nga 3 ditë, 4 ditë ose 1 javë që nuk kam mundur me fol me familjarët e tyre, dhe çdo herë ju kam ndihmuar duke i treguar për këtë program. Pra, si që thash, në Arabinë Saudite nuk punon WhatsApp-i dhe Viber-i. Dhe zgjidhja është që duhet të instalojmë këtë program që po e shihni në ekran. Pra, ki program është për Samsung, ndërsa ki tjetri është për iPhone. Pra, këto dy programe duhet që të instaloj. Pra, për Samsung këtë thash, ndërsa për në iPhone e instalojmë këtë. Dhe duhet që të hapim dhe pastaj mundesh me folën çdo herë, pra me familjarët e tuaj në WhatsApp dhe Viber. Pra, kur ta hapim këtë, kur ta aktivizojmë këtë program, pastaj aktivizohet, pra humbaja IP-ja, pra ndrohet në shtet tjetër dhe WhatsApp-i dhe Viber-i pra punojnë kur ta hapim. Dhe duhet që ta dim se çdo herë kur dalim nga hoteli ose kur largohemi nga interneti, pra kjo programi deaktivizohet. Duhet përsëri që ta hapim çdo herë kur lidhemi në wireless ose në internetin tuaj. Dhe tani ne do ta shpjegojmë se si ta hapim këtë program, pra si ta instalojmë për Samsung, pra për Android, ndërsa për iPhone shpresoj që ta instaloni vetë. Pra ju lutem shpërndane me ata që kanë meshkuar në umre ose haxh. Zoti ju ruaj dhe Allahu kabul. Pra le ta shikojmë tani se si të veprojmë për Samsung. Në regullë, pra shkojmë të kjo Play Store, e shtypim, pastaj e shënojmë Turbo VPN, dhe del kjo e para, pra duhet që ta instalojmë këtë, duhet ta instalojmë, unë në këtë moment po e bëjmë update, dhe pastaj e hapim Open, pra kjo është për Samsung, e hapim Open, pastaj e shtypim këto lartë tek X-i, në unën e majtë, pra këto lartë, dhe pastaj duhet ta shtypim këtë shangarepin këto. Shikoni? Pa kjo duhet që të mbushet. Dhe ja është mirë si duket. Tani shpejton pak dhe nëse del kështu pra me të gjelbërt, e hekim përsëri këtë X-in se herën e parë në del kështu. Dhe tani jemi lidhur pra në Gjermani thatë. Pra shtja është mirë dhe shikoni lart këto ka dalë VPN ose ka dalë iChelsea pra. Pra kjo është mirë, pra tani bën WhatsApp-i dhe Viber-i punojnë pa problem. Pra kështu duhet që ta lidhni çdo herë kur vini tek hoteli ose lidheni në wireless. Pra kjo ishte e gjitha ajo që desha që t'ju tregoj. Ju lutem shpërndane me familjarët tuaj që kanë meshkuar në umrë ose haxh para në mënyrë që t'i ndihmoni atyre. Zoti ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.